Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha sot në lidhje me pretendimet e deputetit të Kurtit Besnik Beslimi se drafti franco-gjerman është më i favorshëm për Serbinë sepse nuk parashikon njohjen reciproke, se kjo tregon se ai nuk e ka lexuar apo kuptuar këtë dokument apo paralajmëron një veprim të ri. Sa i përket deklaratës së Albin Kurtit se fundi i marsit është afati i fundit për arritjen e marrëveshjes, Vučić beson se do të thotë se nëse deri atëherë nuk arrihet marrëveshja, Kosova synon të vazhdoj me ndëshkime që kanë të bëjnë me riregjistrimin e automjeteve. Unë nuk mendoj se ata kanë mjete për të bërë gjërat e tila, nëse do të kishin mjete do të hiqnin barikadat. Është një taktik në të cilën duhet të jemi të lumtur dhe të heshtim kur dikush bëhet antar i OKB-s ta Vučić. Presidenti i Serbisë ka njoftuar se do të takoj katërshën e madhe në ditën e Shënë Gjonit dhe se me pas do të jetë më i gatshëm të flasë për draftin. Njëkohësisht Vučić njoftoi se deri në fund të muajit do të pret edhe familjet e të vrarëve në kafenen Panda në Pej në vitin 1998 për bisedë, duke theksuar se ka pasur shumë indikacione për këtë rast, por se ende nuk ka asgjë konkrete për t'ju afruar. Kryeministja Serbisë Ana Brnabić deklaroi se në marrëdhënjet ndërkombëtare zbatohen standardet e dy fishta sa i përket mosmarrëveshjeve territoriale dhe përmendi shembullin e Kipros dhe Kosovës, të cilat trajtohen në mënyrë të ndryshme nga Ministria e Punës së Jashtme Gjermane. Politikisht ju duhet të mbroni interesat e popullit ton, përfshirë Kosovën, por nga ana tjetër duhet të vazhdoni të ndërtoni ura me ata që thonë se rezoluta OKB-s është e vlefshme vetëm për Kipron, por nuk do të zbatohet për Serbinë, tha Brnabić. Kryeministja ka theksuar se gjatë vizitës së saj në Emiratet e Bashkuara Arabe ka pasur një takim me presidentin e Interpolit Ahmed Nasser al-Rasisi, i cili ka konfirmuar se gjatë mandatit të tij nuk do të jetë në rend të ditës aplikimi i Prishtinës për antarësim në këtë organizat, duke vlerësuar se është veçanërisht e rëndësishme për Serbinë. Para vizitës së këshilltarit të departamentit të shtetit Derek Shola në Beograd, Brnabić tha se nuk ka pritshmëri as të mira as të këqija, por vetëm se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të përmbushin premtimet e tyre për formimin e Asociacionit të Komunave Serbe në Kosovë. Këshilltari i lartë i Departamentit të Shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Derek Shovo ka nisur sot vizitën tre ditore në Ballkanin Perëndimor. Në fillim të turneut Shovo u takua në Shkup me kryeministin e Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski, nga ku shkoi në Prishtinë ku do të ketë takime të ndara me Vjosa Osmanin dhe Albin Kurtin. Sipas njoftimeve nga Prishtina, Shovo gjatë ditës do të takohet edhe me përfaqësuesit e partive opozitare të Kosovës. Këshilltari i lartë i Departamentit të Shtetit nesër do të vizitojë Beogradin ku pritet të diskutime për sigurinë energjetike, integrimin ekonomik rajonal dhe përparimin drejt synimit të Serbisë për antarësim në bashkinë evropiane. Në deklaratën e Departamentit të Shtetit Amerikan thuhet se do të diskutohet edhe për rolin e Serbisë në forcimin e paqes dhe sigurisë rajonale dhe angazhimin e saj të vazhdueshëm në dialogun e udhëhequr nga Bashkimi Evropian me qëllim të normalizimit të marrëdhënieve me Prishtinën. Kryetari i Komisionit të Qeverisë së Serbisë për Personat e Zhdukur Veljko Dallović ka thënë se nuk ka gatishmëri në Prishtinë dhe në bashkinë ndërkombëtare që gjithçka që ka ndodhur në ditën e Krishtlindjeve në Kosovë të quhet me emrin e duhur. Odalovic theksoi se nuk ka dyshim se forcat ndërkombëtare nuk i dënuan me zë të lartë Sulin dhe se kjo është ajo që i ofendon serbet. Prishtina dhe pse veproi shpejt, arrestoi atë që tentoi të vrasë fëmijët, por komentet tregojnë se ata nuk janë të gatshëm të përballen me brutalitetin dhe peshën e krimit, ka theksuar Odalovic. Ai ka treguar gjithashtu se forcat e KFOR-it duhet të rrisin praninë e tyre në të gjithë territorin e Kosovës dhe Metohi. Sipas tij, KFOR-i ka konfirmuar se rezoluta 1244 e Këshillit të Sigurimit të OKB-s është e gjallë dhe se ata janë përgjegjës për sigurinë në krahinën jugore serbe.
Përfaqësuesit e lidhjes demokratike të Kosovës kanë akuzuar kryeministin e Kosovës Albin Kurtin se janë përfshirë së bashku me ambasadorin e Kosovës në Kroaci, Martin Berishaj, në një aferë financiare për të cilën mediat në Sloveni raportojnë prej kohësh. Antari i kryesisë së LDK-s Gjafer Tahiri në konferencën për media tha se fushata fundi zgjedhore e Kurtit është financuar me para të dyshimta. Ai ka kërkuar nga autoritetet ekzekutive që të hetojnë këto akuza, të cilat sipas tij cenojnë integritetin e qeverisë së Kosovës. Zëdhënësi qeverisë së Kosovës për parim kryeziu ka reaguar pas njoftimit e medjave slovene Prava se kryeministri Albin Kurti nuk ka marrë miliona euro nga kompania Gen për fushatën e lëvizjes vetëvendosje duke theksuar se këto pretendime janë të pavërteta. Avokati Dejan Vasi tha se prokuroria po kërkon vazhdimin e paraburgimit për 2 muaj për Slađan Trajkovićin i cili u arrestua me 15 dhjetor në mahallën e Boshnjakëve në Mitrovicën e Veriut me dyshim se ka marrë pjesë në krime lufte. Në një prononcim për Kosova Online ai tha se për këtë mas do të dërgohet përgjigje gjykatës se nuk është ndërmarr asnjë veprim hetimor për këtë rast. Do të theksojmë ekzistimin e problemeve serioze shëndetësore të Slađan Trajkovićit dhe mundësinë e lirimit të atij në arresht shtëpiak sepse nuk do të jetë hera e parë në raste të tilla, tha avokati Vasić. Sipas pritjeve të tij ai beson se gjykata do të pranojë këto argumente dhe do të refuzojë propozimin e prokurorit special dhe do të urdhërojë që të dyshuari Trajkovićit t'i caktohet arresti shtëpiak. Moti sot do të jetë i vranët dhe me i freskët me reshje të përzier. Reshje të shiut pritet të ndalen gjatë ditës, temperatura me ulë ditore do të sillet nga 0 deri në 7 gradë Celsius.